Halil Braha nga vushtria, tani e disa vite, merët me përpunimin e bimeve shëruese, këtë e ka të rëshëguar nga të parët e ti. Një mënyrë kjo e vjetër për trajtimin të sëmundjeve, duke përdorur metoda naturale dhe tradicionale. Zakonisht, unë si fëmi i kom përcjell prind, kur i kanë shëru ato sëmundjet, një përpjek edhe për disa matrona, po sidomos kimzit, sa ato grupohen në hinokokë, se në stafilokokës, dreptokokët dhe hinokokët. I mjekësia kimzit i numron, apo i gjunë grupin e hinokokut. Pastaj ka qenë zeba, skabjes, apo zhugë, që i kemi thonë, jo kanë qenë disa infekcionet jashtë, me kështu që kryesisht i kom përcjellë se cilat bimë po i marrin, si po i trajtojnë, si i dhonë, si i preferojnë njeriut me i përdore tjera. Mirë po, në prillin e 72-tës më bo marak me ditë ku jam, edhe për me matë atë shkallën e diturisë që ku marë prej familje, u dashke me kalu në përmes institutit biokimik, dhe mund patent qendra, po institucioni i inovacioneve. I kuptova se është në Shkup edhe Shkova. Drejtori ka qenë shqiptarën, Enver Asanovski, kur se harroj. Mira, ma shkurt, ja kum qu mostrat mas 5 dite. Mas një vjetë e gjysmë ka orë patentit, dhe mon pranimi shkencor, se jam trajtues për shërimin e disa smundjeve. Aty e sot nuk jam nalë se e pash, apo e verifikova se mund me vazhduhe në bazë diturive të vjetra dhe kështu që nuk jam nalë asë herë më. Si pas ti, nuk duhet të konsumojmë gjithçka që na kërkon shpirti, pasi që është shumë e rëndësishme se si ndikon në shëndet. Shumë e vërtet është që njerëzit kanë nevojë për disa mustiquj, dituri të reja, apo për disa mesazhe, porosi, këshilla, apo sugjerime rreth mënyrës së jetuarit. Unë e kam marrë për fundim se me zgjedh atë kufinin mes jetës së lehtë dhe jetës për kënaqësi ka dallim të madh. Se kënaqësi në një rreth, ku nuk ka mirë kuptim, nuk më në gjenë kur. Ndërsa metoden për një jetë më të lehtë po. Kom fjallën aspektin fiziologik, metabolik, biologik e quje si dush. Zgjedhja një jetë më të lehtë, qon ka ajo që nuk ka nevoj kërkush marrë me kërku bimë të unë asë në klinikë. Raste shumë të rolla. Të fillu nga përkujdesja e të shqyrit, mënyra apo metoda e të shqyrit, ku njerëzit me shumicë ende nuk din se me konsumue qka i ka dëshirë shpirti nuk banë. Se shumë qka njeriu konsumon, shumë herë dhe nuk e din qka është ka në konsumon. Apo katunarë, se si thomë në qka hanë. Përëndaj, kisha me dhonë një porosi, letkin kujdes njerëzit qka hanë edhe qka pinë. Nëse fillojmë të ushqimet, të gjitha ato që kanë shumë ndyrna, kanë, dhe më thonë, ndikim negativ, është mirë më përpik, se prej një smundje mundet me kalu në tjetërën. Që për shembull diabeti, me gjithë që diabeti nuk ka të bëjë shumë me metodën e të ushqyrit. Po e më tepër është si bazë e stresit, apo kasavet që i kemi thonë këtë në herë, e frigës, e mos knaqësive, apo konfliktit mbrëmshëm të vetë individit, edhe ma në fund po vjen deri te diabetes mellitus apo smundja e sheqerit. Ajo është smundje shumë e rrezikshme. Fatbarsisht e shërojmë. Nuk pretendojmë se e shërënjosim, se më varet tash prej ati që i merë preparatin bimor, për shembull Ten House e diku tjetër, a i përmbahet regullave dhe këshillave se në qovë se a i ka qenë ose është dashamir i omelsinave në shkon poshtë edhe ne, edhe ati mundimi që i ka bo me marrë diçka për largimin e sheqerit.
Kështu që rënjosa e diabetit është bukur e pamëshme. Që kimzit për shembull, janë shumë të këqija, hanë edhe ashtin. Edhe kalojnë prej një gishtin tjetërin, në rrasë se nuk gjenë shërim. Po ato shërohen shumë shpejt, është një preparat shumë i lirë, i thjesht. Edhe ndërprejet 3 natë, mos ka nevojë të përdorë medikamentet. Është fjale për këto që i bojmë na. Letkin kujdes, se buka është pak ma e pjekne ose pak ma pa pjek, mundet me të munduën stomak pak, mas një kohë kalojnë. Por rezikun më të madhën e peshot e njerëzit që shkojnë e blejnë lëngjet gazume, se unë nuk e kam për qëllim e reklamu mallin kërkuj për të kesh, po as për të mirë. Po thom ato që ka e vrejë dhe jam i sigurt se gjitha lëngjet me gazna, ato janë që e mbushin organizmin me okside. Duhet me shku ka ajo antioksidant. E bimë është gjithër antioksiduse, apo antioksidant. Nuk e len, si thot e fjale popullit, nuk e len mund në ryshk. Organizmin mrena për mrena. Se po vjen deri të dëmtimi me gjisë, ose i veshkës, ose... kështu që zakonisht preferenca tona janë mu këhy ka naturalja. Jo ka na personalisht, po ka fusha, ka mali. Na jemi rrit me ujë. Sot njerë shkojnë e mushën shpinë me Coca-Cola me lonqët gazume. Unë për i thëmë lonqët gazeta. Ato, sidomos të fmitë, po dhe të i rrituni. Unë veç një japonisë kom qenë kur, po di që gjdo japonezë, para se me pi kafen, para se me ushqyë, ka një ri që e pin një gotë, po se po dhe në 4 gota ujë, pa hongër, pa pi. A i tregon për sëmundjet që si pas ti mund të shërohen me bim. Njerëzit i kësha porosit mos të stresohen pa nevoj. Se kërkush veç në janë rëkeqe se në gjumë nuk stresohet. Normal, stresi vjen prej asaj, apo më je bëj, apo më je kryj, ose nga cmimet e tjerve e tjera. Po, me mujtë me përdorë një qëtësi morale, që dhe të popullë mësë me botë madhe kur gjofën e është shumë menquri, për mësë marë dheri të diabeti. Ta shërasti është të smundje tjera. Njerëzit kur po kanë problem me bajome, fatë barësisht edhe ato i shërojnë. Kryesisht po marin antibiotik. Antibiotiku është katron melqinë edhe veshket. Edhe ndikon negativisht e në shumë organet tjera. Pra ndaj antibiotikve, letu iku njerëzit. Është fjale për antibiotikun farmaceutik, ose të fabrikum. Në vend të antibiotiku të në shpesher jo kumë preferu njerëzve le të përdorin gjatë jetës hudrën ma shpesh. Është antioksidant i fort, është pastru si bakterje, bakcilje, mikrobe, nikosisht e fuqizon imunitetin të të hollu gjakun, se ka vetin me të hollu gjakun. Edhe, kështu që deri këtu u përpoqa t'ju dho këshill ati që i duhen, i mera, po i preferon qof prej me e qof prej dikuj tjetër, para se me kalu të preparatet. Ma thjesht, njerë që din të përkujdesen për shëndetin e tyne dhe të fillojnë nga metoda, kriteret apo mënyra e të ushqyrit. Tek pastaj me dalë të bima ose të preparatet mjekësore. Po më varet se si dhe sa i ke njof bimë, që unë e gjithë, këmë thonë, është shumë rëndësi me ditë me i dalu bimë të helmuse, jo helmuse, shëruse, jo shëruse, pastaj me njof bimë drunore që shërojnë, ose gjysëm drunore, se i kemë ato mes bimës barishtore dhe drunore. Kështu që, po sa kemë rria shkallë me njof bimë se cilat shërojnë, ty pastaj përvoja apo eksperienca jetësore të tregon se cila bim shëron cilën smundje. Kjo që është pas nesh këtu, quhet lulbasan në Shqip. Këto para 3 vjetë Gjermania ka shpallë mret i bimve, dhe mënë në bazë vlerave që ka. Po dhe tjera që ashtu se cila ka atë vetën, është pelini but, pelini eger, janë borovnica, qoftë si dushk, qoftë si frut,
kemi Gjerdelën apo Dezit e tjera, tjera, tash ka shumë për të numëruar. Derisa tregon edhe për dallimin në mes mjekësisë popullore dhe asaj moderne. Propaganda e bën vetën gjithë. Normal që mjekësia klinike e ka reklamën, e ka propagandën e vetë, edhe nuk jek dorë. Na nuk kemi mënu me propaganduas, më reklamu ma thjesht, asëherë me përjashtim studijëve televizive, ju falenderoj ju dhe gjithë ata që kam pas interesim, se e bojnë një kontakt me njerëzit për me udhon me kuptu se edhe preparatet apo ilaçet farmaceutike bazën e kanë te bima. E tash, jo për hirë të reklame që mu këthyë njerëz, vetëm ka bima, po veç dhe të përcjeli një proces shumë thjesht, ku sot bota me shumit që ka sytë, ka natyra, ka originalia. Edhe njeri u besoj, maj pan gritur duhet me kuptu se bim është bim, është originali që i ka falë Zotin natyrë, edhe njeri u është ushqyë me ta deri sa ka artë e zbulimi i bukës, në mëmë kohët pagana është fjalla, a me lena, me lithia, me roja, me dushka po, edhe kështu që do të thëtë, nuk jom ka bëjthiri më këthy në kohën e vjetër. Por njerës leta kuptojnë se bima është bim, është në original, edhe nuk ka aty manipulimas, nuk ka kur faj lajthitjesh. Por normal, që kur që i bisedu me maherët, duhet me kalu një proces dheri sa të kuptojt cila bim për shka është. Një gjë e lumturon zotri Halilin, është që këtë zanat po e mëson edhe djali i ti. Është djali i dytë, a e tonë jetën nuk mu ka da dhe prej si fmi, bile shpesherë në formë të humorit, bablok më si shti duen thera se është gjarpëni, në formë tali e thesha unë e flasë me ta, nuk umë hanë muë, a faktikisht nuk umë ka taku se edhe mu umë hanë si thjetë. Kështu që nuk ja kom frikën asë një zvaraniku, asë jemi rritë, malë jemi gjdo të dytë nditë, si do më zveres, edhe duhe natyren, për që ta dhe jemi pështetë, jo për përfitime materiale, po e kum ditë se te bima ka diçka për me afru një riut në original, ka diçka që mundet spoku me largue, se ma mirë është me largue se sa me shëru një smundje. Vdekja dëshires, apo humbja dëshires për një zeje, për një zanat, do thëtë edhe zanati ka shkuar, së shtyti, se kje, së mune më rrindë. Ka mujtë me vrejtë djali i dytë që thashë, më ka përcjellë me vëmendje, ka vullnet dhe ka dëshirë me vazhduar. Këshilla e ti është që sa më shumë të kthehemi natyrës, e ti u japi më shumë rëndësi të mirave naturale.